Po, unë flas si dëshmitar i parë që prezent me agimin ditën kur ka ndodhur vrasja, kam qenë me një tavolinë me agimin edhe unë nuk mendoj që do të ketë ndryshe tjetër përveç se agimi del nga burgu ose ty ty edhe unë në burg te agimi për shkak se unë kam dëshmuar edhe në gjykat. Unë kam qenë me një tavolinë me agimin edhe unë mendoj që shumë shpejt agimi do të del nga burgu gjithashtu edhe Rexhaili, po unë mendoj të dëshmohet më së pari pafajësia, ne kërkojmë rigjykim me faktet edhe argumentet që i posedojmë, ta fitojmë pafajësinë e agimit edhe unë jam i bindur për atë që kjo do të ndodhë shumë shpejt. Vetëm nëse nuk ka ndonjë ndikim nga sistemi i kaluam politik dhe gjykatësit të tjerë të korruptuam shumica, nuk mund të them për krejt, po këtu duhet të ketë ndryshim, për ndryshe agimi del është i pafajshëm, më i pafajshëm se unë edhe se gjithë tjerë. Si krejt, ne domethënë, unë besoj që shumë shpejt do të del. Kush po e pengon në rishqyrtimin e këtij raste? Paj, kush po e pengon? Tash duke ditë që na thrasim liç, kemi bërë gjithat që i ka kërku gjykata, ministria e drejtësisë, të gjithë kemi bërë ekspertizë të jashtë vendit, për shkak se Maqedonia nuk i plotson ato kushte. Na kemi bërë ekspertizën, i kemi bërë gjitha shka na i kanë kërku. Tashti unë mendoj që sistemi gjyqësor që nuk është ndru, i korruptum maksimalisht, pas një reformë, dhe ku jam unë i irritum maksimalisht nga Bojan Miričić, ministri drejtësisë, thret në ligje shtetërore, brenda shtetërore, a në ndërkohë kërkon ndihmë nga Bashkimi Evropian për çfarë arsye? Ne kemi bërë ekspertizë, i kemi bërë gjitha procedurat ligjore, i kemi përmbush, që tash ne vetë na jepet rrugëkim. Domethënë na mohohet edhe kjo. Tash kjo zvaritje mu shtin deri te ajo që gjykatësit e njëjtë ripërsëriten dhe janë në lëndët e njëjta dhe normal ai gjykatës që ka dhënë një vendim nuk mund ta jepni ndryshe në vendimin tjetër. Kjo është arsye që unë mendoj që gjykata ende është pa punon në metodat e njëjta, shumica e gjykatësve janë të njëjta, edhe ato që i kanë bërë dënimet, që i kanë shqiptu dënimet, edhe unë mendoj që vetëm arsye është pa tjetër të ketë veting, të ndrojnë gjithë ata të cilët janë pjesëmarrës një herë në këtë gjykim, të mos marrin pjesë asnjëherë, të ketë gjykatës, do të thonë jo, të anojnë nga asnjëherë, edhe unë mendoj që kjo është zgjidhja më e mirë, që mos të përsëritet e njëjta që na ka ndodhur deri tash, edhe me raste të tjera që ju ka dhënë mundësi rigjykimi dhe epilogin e njëjtë kanë marrë prapë në fund. Zoti Daudi, dje keni thonë se është dashur të mbahet një seancë në apel për rastin Alfa, por e njëjta është anuluar. Cili ka qenë arsyetimi dhe pse është anuluar seanca? Domethënë arsyetimin ende nuk e kemi marrë, nuk e di mes ne. Për shkak se është edhe një person tjetër i tretë, është i dënuar për njëtin rast, kurse ai gjykohet vetëm as prej neve, për shkak se aty i ka takuar ligjërisht, është dënuar herën e parë pa prezencën atij, tash ligji jep që për së dytit mund të rigjykohet rasti aty, kurse ai nuk është i lidhur me gjykimin ton, ku është Agim Islami edhe Rexhail Qerimi i Opajës. E tash kemi prit që të mbarojë gjykim që lënda kryesore të mirë të kthehet në gjykatën themelore. Gjykata themelore të bëj kërkesë deri te biroja për ekspertizë, ta verifikoj ekspertizën forenzike, analizën forenzike që është bë, dhe mandej të vendos për rigjykim të rastit.